Edhe unë një televizion tjetër e kombo një pytje pa për popull, jo për njerës që kuptojnë. A mundi me ditë që ndodhë në Kosovë, këtë hipotetike, po në animon me zbërthuj situatën, që ndodhën që të vanë nëse një ditë caktume, Amerika, NATO edhe Evropa, thotë që a kem kry punë në Kosovë, nuk jemi mo, këtu s'kemi voj, Serbia bën që adonë, ju bën që adonë, na, mu thonë, nuk kemi, kur farë interesi, s'kemi mu marrë me ju. A di njerëzit që ndodhë? Dikush vetë ke mu, a beson ti që ka me ndodhë kështu? More jo, nuk besoj që ka me ndodhë. Po përdu me ju afru sheqerin diqysh për me shiju edhe me kuptu malet që është kret gabim që është të bu Albin Kurti e që ka bu Vjosa Osmani deri para 4 dite. Me mor jak, në? Edhe me tja dhejrë, me i qaj. Shiko, pse dhe po silim e po përsilim e po vim të që këj problemi që po e diskutim të ashe sa kod, dhe prisha apo lëndimi raporteve të shtetit Kosovës me aleatet, ose si që potencioj shumë sak duke me atë që është realisht aleati i vetëm real i Kosovës, e onë menej që nuk është punë aleati fare këtu, kemi të bëjmë me atë që ka kriju shtetin e Kosovës. Aleat supozohet që ekzistojnë dy shtete që janë kriju rrethana të ndryshme dhe njërën po... Pak si të barabar. Po, jo, në kemi të bëjmë raporti jonë është raporti i krijesës me krijuesin. Ano që ka kriju shtetit. Një lojë patronorë. Na në që të tavolin jemi të edit që e kini 100% sakt. Por Amerika, shteti majtë të qëshëm në botë përna thot ne valjatë. Po du me dollë një këtë tjetë. Po du me dollë, shiko, po du me dollë të thelbi pse ka ndullë kjo ftohje, kylendimi raporteve dhe agravimi sojnë. Shiko, në mendoj se thelbi i këtë soj është tek një fakt i thjesht të cilin e po e harrojmë edhe vazhdimisht po e shmangim. Ftohja ka arë si pasoj sepse ne nuk kemi në qenë në gjendje, po flasë ne, shteti Kosovës, të gjitha partijit politike edhe këta qenë pushtet, nuk kemi qenë në gjendje, mi thonë po, një kërkeset të cilin në habon aleati kërësur. Një kërkeset thjeshtësht. Po kërkojmë që ju me e themelu asociacionin e është që 10 vjetë ose 12 vjetë kjo kërkesë në tavullinë. Me qëtë kërkesë, që kjo ka qenë, s'ka pas tjetër. Qdo qeveri që ka qenë, e ka shmangë, o mënu me largu prej tavullinës. Albin Kurti u arë në pushtet që ka thonë, jo veç me largu për i tavëllinës, po e s'ka me qenë kur në tavëllinë. Se cili që u arë, sa po u ullë në tavëllinë e ka gjetë atë kërkisë që aty. Me kalimin e kohës, ne kemi arë duke i përkitsu raportet, sepse e kemi gjetë një mënyrë, herë implicite, herë eksplicite, me thonë që na nuk monë me bo këtë punë, se po na duket që kjo asociacion në nguptuar një shtetë në mërana shtetit. Qëto është thelpi. Për asociacionin kanë qenë gjithmonë dy pikpamje. Kanë qenë pikpamja përëndimore, që le kanë që duke e realizu këtë asociacion, ju e qëni më tutje atë që përëndimore, normalizimin me të tjeshtë në kësoj. Ka qenë edhe një pikpamje tjetër, se kjo asociacion në nënkuptan shkatërimin e shtetit të Kosovës. Qëtë pikpamin e dytë e ka sforcu Beogradi. Kjo e politika Afrikës. Po e politika Afrikës. E ka sforcu Beogradi. Edhe ne kemi arë në një situatë kur kemi mendu se pikpamja e Beogradit për asociacionin është e vërtet dhe pikpamja ladve tunë për asociacionin është e gabuar ose për duhet ata me na mashtru. Edhe si rezultat, dhe kemi dhe një ju. Qëto është thelbi. Tash, e supozojmë një situatë, zoti Gjini. Populli që ju po e referohë një vazhdimisht, për ndritet e kuptën rezikun, edhe ju bëtën juve, ose aleat vitun me në shumicë, me marë pushtetit edhe më ullën qatë tavëllinën më të rëndësishme që egzistonë në Kosovë, që është tavëllina e kryeministit Kosovës. Sa po të vinë ju që kene me gjithë kërkesën e aleatit të në kërësorë. Qa dhe të bëjshit?
Më një herë të përgjigjem. Po do më përgjigj pak më interesant. A do të vazhdoni me të njëjtin kurs 12 vjeçar, më thon, po shiko, a do të presim? Shiko, kemi me bën këtë punë. Shiko, është një kërkesë. Po e pranon ose pranon. Nëse thu se pranoj, pik. A më jo më sill me këtu. Shumë pastër pyetja, me këtë rrezikë të botës kom me të përgjigj sinqerisht. Edhe nuk është hera e parë që po përgjigjem sinqerisht nëpër studio televizive, më ashtu është e 20-ta, e di që nuk po përgjigjen të tjerë seriozisht, puna aty në është. Unë e di, jo më thonë jam i bindur, unë e di që Serbia kur nuk ka dashur na mi kriju asociacionin. Prej ditës parë, kur. Nuk e di që është njerëzit nuk po marrin vesh që Serbia e don kufinin në Ibër edhe eksterritorialitet për kishën ortodokse serbe. Që ka që don? Në kanë thonë troç, ka pas ekzemplar të vetëvendosjes, kemi qenë në konferenca në për gjithë botën. Në e kanë thonë në takim që ka qenë i farë gjysëm bisede, në kanë thonë vëndoni kufinin nuk o kanë në intereson. Kur une i kom pytë nërsujt serbëve të jugut, e që adoni me bo me këta, ka thonë njën puna a juj. E ata serbë të jugut sot jënë në Kosovë, kanë pozita prominente, jënë zverë, jënë bo bardë. Edhe ati ku që ka thonë, ekzemplarët kryesorët politikës jashtë me Serbisë sot, që kanë punu për Vučićin. Që do më thonë, pjesën e parë për ta tregoj, Serbia kur nuk ka deshtë na mi bo asociacionin. Po e kanë gjithë një mirë në Kosovë, që e ka gogolizu deri në skaj atë asociacion, që na me thonë ku që anë gjithë neve bu në bo asociacioni, që ajme e lypë, na me thonë jo, edhe mos mi bo. Qërë që fekini situatën e fundit, qërë një qao ka ndodhë sot. Kur Serbia ofrigu që përëndimi ka mi adredh dorën mjaftushëm kurtit për mi kry asociacionin, se gogja ke afru një farë momenti, i pranoj kryt letrat, ata e kanë prodhu situatën që kryetarët serb me u largu, e kanë bo një lëmë shatje që sot nuk ki asyush mi themelu, aq ma tepër, e kanë kryu deluzionin tonë që kurti i murë komplet frejt në dorë në veri. I murë. Tash ka njësë me thonë nuk ka nevoj për asociacion. O tha, zëvëns ministri Salahu. Shihni kë të dashurit qytetarë të mi, po besoj që kanë me më kuptu drejt. Kjo është kurti ma brutal që jo është bo Kosovës. Për shkak se situata atje nëse dojnë me deterioru, deterioran për 5 orë, asë për 2 ditë. Dhënë, është të kryu deluzioni që gati s'ka nevoj mi bo asociacion. A dini për pse? Se nuk jënë të dashtë me nalon mi bo, se një asociacion e konsolidon kufinin e Kosovës definitivisht. Kosova ka që ndashtë me bo mamoti asociacionin. Unë e di që ka pika problematike në asociacion. Pa është kjo pikpamje personale apo e partisë? Muj me thonë që kjo është një pjesë të madhe pikpamje personale. Unë e di që ka mendojnë edhe në parti, e kanë pranu planin Franco-German, kjo kanë nënkuptu që duhet me pranu dhe me negociu këtë pjesë. I kemi nga si parti disa pika problematike, nuk e dim a kemë në mërim po shtetë tash, nëse mërim, 2 ose 3 pika e në problematike, po ky mendimi imi personal është kështu edhe njëherë. Serbia po dënë kufin Ibër edhe po du me përsërit me qëllim për njerëzit edhe eksterritorialitet të kishës ortodokse serbe. Nuk po dënë asociacion. Kosova po thotë, Albini po thotë, se bëj kur asociacionin, se është shkatrimi Kosovës, është Republika Srpska, është rena ma madhja mundshme që i plasohet ti populli. Ren totale është. Në njëtën ku, Albin Kurti e nalë patriarkun e kishës ortodokse serbe në veri dhe të skime i se përdu me të bërë reciprocitet, se tisë përmi dhe ministrat mu. Edhe ja ushqen argumentin e vetëm që e ka pas mongut Serbia prej ambasadës, në ambasadë, si ju ka thonë, kur të shkoni ju, këta s'naluin as me hi. Edhe kjo nuk e le me hi, a i thotë mëre une që 600 vjetë dhe bëjnë një procesion që aty edhe kur krejt besimtarët një kur shqiptarë. Ska pas serb hiq, po via kishës eksiston. Se këtu edhe besimtarët një kur shqiptarë, edhe në deçan. Shqiptarë etnik një kur. Qyse se kemë mund një qujtë atjere këmbë, po etnik një shqiptarë një kur. Kret që to palohën në blerim, edhe Kosova bjen edhe në kurthin e nështë asko nevoj asmi bu. A moran analizë. Qa problemi me veri?